Me këtë lloj politike të qelbur që kemi ne këtu, me këtë lloj pushtetarë që kemi ne këtu, në mjerim, dorim për tërë jetën. Ka sa duash që vuajnë, edhe unë i shoh të mbledh kanaçen e për kazanët e plerave, që nuk u dalin se çfarë të blejnë në darkë apo në drekë, pa ata fëmijët që duan të hajnë. Këta të babëzitur, po tallen me lek. Duke filluar nga ky maskarai këtu, Erion Velia, duke filluar nga Edi Rama që hallin e Erion Velis, që janë tallur me parat e këtij populli. Ndasha edhe ky Sali Berisha. Sali Berisha për mua është krimineli i klasit, më ke se Edi Rama. Sali Berisha me këtë lojë që bën, me këtë maskarik që bën, kur s'ka për t'ardhë në pushtet. Edi Rama dhe e marrë sa herë do vetë. Ky popull mjerë që çfarë politikanësh kemi ne. Nuk kam dëgju një politikan të dalë në parlament të flasi për një çështje tepër serioze sociale. S'kam dëgju një person. Ore, më vjekin, nuk e di se sa e ndiqni ju gazetarët njerëzit. Kazan plerave shkoj njerëzit. Në copa buke. Dhe i hajnë. Sali Berisha tallet me lek. Edi Rama është bë miliarder, e ti dhe miliarder. Ku i kanë marrë ato lekë, ma? Ka mundësi të na thoni më. Këto lloj pallatesh. Ku janë këto lekë atyre pallate? Nga dalin këto? Kush i bën këto? Si i trajtojnë këto? Hajde më gjinë, ti dalin këto lekë me thas, me thas. Dalin. Dhe ky popull, bashkë me ata jam edhe unë, parë se unë nuk jetoj këtu, por unë i shoh që këtu nuk kanë një ndihmë sociale, një mbështetje sociale. Pra ne unë themi bëj thirrje të gjitha këtyre fëmijëve që kanë fillu, kanë marrë hollë. Unë i shoh gjithë ditën nëpër klube. Qa punë bëj to, më? Po i shoh. Unë jam 70 vjeç edhe unë atje punoj në parkim. 70 vjeç punoj në parkim. Pse nuk rri në shtëpi? Unë i kam thënë edhe Sali Berishës në sy. Ti duhet të largohesh nga politika. Disa kokra që janë këtu, politikanë të vjetra, që e kanë marrë dorën politikës dhe tallen me politikën, tallen me njerëzit, shfrytëzojnë njerëzit në mëshirë të atyre, unë them, sa të jetë Sali Berisha, sa të jetë Edi Rama, ai Belit Këlliçi e për mua s'është politikan fare, ja. Ai është një copë mish me dy sy, që nuk di se nga lidhet dreqi jo më me në politik. Me këto politikanët të qunë, këtu ky vend nuk do bëhet. Largohen to, ta marrë rinia në dorë, ke sa dush të rinj, ke sa dush.